14 shkurt Shën Valentini dhe ne së bashku me kolegët në qytete të ndryshme do të shohim mënyrën se si po festohet. Do ta nisim me Tiranën. Enilda Miftari është zhvendosur në sheshin Skënderbej për të na treguar se si po kalohet dita e të dashuruarve. Më trego më tepër Enilda, si është atmosfera? Cinderella të përshëndes dhe gëzuar ditën e dashurisë. Në sheshin Skënderbej ka pa fund çifte të dashuruarish, Tirana ka vendosur të transformohet me dekore zemrash, por në fakt edhe dashuria ndihet në ajër sot. Shqiptarët ndoshta nuk e dinë se kush ka qenë Shën Valentini dhe historiku i tij, por dinë shumë mirë ta kremtojnë ditën e dashurisë. Në këndvështrimin tim shumë personal, dashuria ka filluar të venitet vitet e fundit, por do përpiqem të marr ndoshta mendimet e disa qytetarëve, të cilët kanë vendosur të ecin dorë për dore sot në sheshin Skënderbej në ditën e të dashuruarve. Përpiqemi të gjejmë ndonjë nga qytetarët që ndoshta mund të ketë marrë ndonjë dhuratë, ndonjë buqet me lule, po ajo që vura re pastej Enilda ishin edhe të gjithë zbukurimet e vendosura në kryeqytet, zemrat edhe shumë në fakt shumë atmosferë ngrohtë. Është shumë atmosferë ngrohtë edhe koha ka qelluar të jetë shumë e mirë sot për t'ua bërë sa më të lehtë të gjithë çifteve që të dalin dhe të bëjnë ecjet e tyre në kryeqytet. Nuk e di, janë disa vajza të vogla këtu, kam përshtypjen, nuk e di nëse vajzat e festojnë Shën Valentinin apo jo. Por po bëjmë fort. Vajza, përshëndetje. Si jeni? Jo, kanë turp të flasin vajzat për dashurinë. Është boshatisur në fakt pak shpakës sheshi Skënderbej, deri më tani kishte shumë njerëz. Ke vënë re Enilda gjatë kohës që ke je nisur për tek sheshi Skënderbej, dyqanet e luleve kanë pasur numër të lartë personash, se kjo është një ditë ku duket se të gjithë drejtohen në këto dyqane. Një numër të madh shitje lulesh, patjetër dhe nuk e kam parë nga dyqanet e luleve, por e kam parë nga lulet që të gjithë qytetarët mbanin në dorë. Vajzat me trëndafila ishin gjatë të gjithë kohës edhe të lumtura, sigurisht për këtë ditë ku çiftet dhe partnerët vendosin t'i japin njëri tjetrit, t'i rikujtojnë njëri tjetrit premtimet që ata i kanë bërë për një dashuri në kohë të gjatë. Ka dhe shumë turist në fakt. Nuk e di nëse mundem të pyes ndonjërin prej tyre. Përshëndetje. Hello. Hello. Do you celebrate St. Valentine's? A e festoni Shën Valentinin? I don't have a girlfriend. Nuk ka një të dashur. Why don't you have a girlfriend? Pse nuk ke një të dashur? Because I don't like girls. Nej, I'm joking. I don't search for love right now. Djali nuk kërkon për dashuri në këto momente, por but today is St. Valentine's Day. Isn't it the perfect day to search for love? Not for me. Okay, e kanë ndarë mendjen Enilda, nuk do. Okay. Nuk do të kërkoj për dashurin as në ditën e dashurisë, ka ardhur të festoj me miqtë e tij. Përshëndetje. A e feston Shën Valentini? Jo. Pse nuk e feston Shën Valentini? Pse? Pse nuk e festoj? Po si të duket Shën Valentini si fest? Shumë mirë. Shumë e bukur? Fest e bukur, po. Pse është festë e bukur Shën Valentini? Se ka shumë të dashuruar. Ka shumë të dashuruar. E ndjen vetë dashurinë ajër si ju? Jo. Jo? Okej. Me sa duket jo të gjithë ndjenin dashurinë ajër si unë, si Dorela. E të mërshme në këtë ditë Shën Valentini, dy intervistat e para i kemi bërë me dy persona single. Me dy persona single, më ndjekin mua në base. Se dhe ajo që raporton është single, po, pa tjetër, kuptova. Por e vërteta është që ky vit edhe siç ti e di shumë mirë ka nisur me shumë kronika të zeza, kryesisht krim në familje dhe do ishte shumë mirë që t'ju kujtonim të gjithë, jo vetëm shqiptarëve, por të gjithë njerëzve në këtë ditë dhe ta shfrytëzojmë 14 shkurtin si një ditë për të kujtuar jo vetëm për të dashur njëri tjetrin pa dallim, pa kushte dhe pa përçmim, por edhe për dhuruar vetëm dashuri dhe për të mos kryer asnjë krim siç kemi dëgjuar deri më tani. Zonjat pastaj, të lutem, nëse mund t'i pyesësh, e festojnë Shën Valentinin. Zonjat, ke dy zonja atje. Përshëndetje. A e feston Shën Valentinin? Po, e festojnë. Me këtë do t'a festosh sot Shën Valentinin? Me burri, ve tjetër. Ku do t'a festoni? Po në shtëpia, në një lokal të bukur, nuk e di. Çfarë do thotë për ju Shën Valentini? Çfarë i rikujtoni tim dhe partneri juaj? Dashuri. Okej, kemi edhe të dashuruar. Perfekt, mirë. Okej, Enilda, faleminderit. Shumë kjo është
E kuptova, po, se duat kaloj edhe në qytetet të tjera, shumë faleminderit. Edhe mu bë shefin fakt që e mbyllu me zonjën e cila tha Shën Valentini është vetëm dashuri. Do të shkojmë tek blerim kore në Gjirokastër të shohim nëse në Gjirokastër janë pak më dorë lëshuar me dhuratat edhe me lulet blerim në këtë ditë dashurie. Më shpjego pak sa festohet atje. Përshëndetje atëherë edhe Shën Valentini nuk ka kaluar pa u festuar edhe në Gjirokastër. Kuptohet dita e të dashuruarve, më shumë janë gëzuar të rinë, por megjithatë le të urojmë që është një ndjenjë për gjitha moshat dashuria. Në këtë ditë të veçantë nuk kanë munguar as turistët tu në Gjirokastër. Bashkia e Gjirokastër ka krijuar këndin e festës, këndin e Shën Valentinit, siç e shikoni në sfond, ku njerëz të ndryshëm kanë patur mundësi të fotografojnë aq më tepër në mes pazarit dhe të kenë një kujtim nga Gjirokastra. Siç e shikoni, kalojnë turistë, të cilët këtë ditë kanë cilësuar të veçantë, mendojnë që ta kalojnë në qytetin e Gurt. Pra, nëpërmjet vizitës në qytetin e Gurt kanë celebruar, le të themi, në një farë mënyrë ditën e sotme, ndërkohë që kanë preferuar të bëjnë edhe foto në këndin e Shën Valentinit të ngritur në mjediset e qafës së pazarit. Pra, gëzimit të kësaj feste, ndjesisë veçantë që krijon kjo festë, janë bashkuar edhe vlerat arkitektonike dhe ndërtimore të qytetit të Gjirokastrës, duke bërë të mundur që të kenë një Shën Valentin, një kujtim nga Gjirokastra, pra të krijojnë kujtime dhe ndjesitë e tyre këtu nga qyteti i Gurt i Gjirokastrës, aq më tepër si vlerë pasurie UNESCO-s. E kuptoj. Pra, po. Shën Valentini ka qenë i gjallë në Gjirokastër. Okej, okay, mirë, faleminderit shumë, blerim. Do të shkojmë tek Xhensil Shkëmbi, i cili ndodhet në Kolonjë. Xhensil, përshëndes. E para, nuk di nëse e feston për gëzuar Shën Valentinin, e dyta, më shpjego pak pse ky pozicionim. Sidorela, nuk e di nëse e feston Shën Valentinin për gëzuar edhe nga unë, po, përgjigjja është po, unë e festoj. Pse mbrapa ky background? Në fakt gazetarët duan apo s'duan, edhe pse e festojnë çdo ditë shënuar apo qoftë edhe jo, duhet që të raportojnë. Unë në fakt jam në krye detyrës për të kryer lajme të tjera në misionin e Euronews-it, ndaj në fakt edhe do e festoj Shën Valentinin, ka për ta festuar, po e festoj por fillimisht po punoj jam pas do festoj. Përgjigjja nga ty nuk mora. Jo, tani më shpjego pak se si festohet atje. Nuk festohet. Nuk ka aktivitete kulturore, nuk ka aktivitete për Shën Valentinin në gjithë qarkun e Korçës. E vetmja që do të festojë është Kolonja, por me një post Valentin, sepse mbase edhe për shkak se është mesjavë, Bashkia e Kolonjës ka menduar që të ftojë Lind Islamin dhe Venera Lumani në një koncert masiv për gjithë kolonjarët, për gjithë qytetarët e Ersekës, por edhe për ata të Leskovikut dhe njësive administrative për rreth, do të jetë Venera Lumani, do të jetë Lind Islami të premten në orën 6 në shesh një rilinja e qytetit Ersekës për të performuar në një Shën Valentini kanë quajtur, por Shën Valentini nuk është në 16, është ditë në sotme, edhe pse ka vendosur për të festuar në post Valentine, ndërkohë që qyteti i Devollit, qyteti i Korçës, qyteti i Pokradecit, qyteti i Maliqit, qyteti i Pustecit nuk kanë organizuar asnjë fest për sa i përket Shën Valentinit, ndërkohë që absolutisht që qytetarët, masivisht, nuk mund të them të gjithë, por të paktën një numër i konsiderueshëm kanë qenë ata të cilët janë drejtuar dyqaneve të shitjeve të luleve. Këtë doja të kuptoja, se ndoshta nuk ka evente, por dhuratat nuk është se mungojnë. Po korçarët janë të mirë, korçarët janë të romantik kryesisht, ndaj në fakt edhe burrat nuk e kanë problem, në rast se ekziston ndonjë qytet ku burrat e kanë problem të shfaqen dhe të shikojnë shokët me buqeta me lule në duar të kësa i qojnë bashkëshorteve, korçarët njihen në fakt që prej kohës së mbretit të zoke deri sot, në fakt edhe për shkak të historisë së Korçës, sepse korçarët janë romantik, të shumë kanë qenë ata cilët kanë shkuar për të mbler buqeta me lule për të dhuruar bashkëshorteve, ndërkohë që duhet theksuar se të paktën sipas operatorëve turistik janë korçarët, janë juglindorët, cilët kanë zgjedhur që për ta festuar kryesisht jo ditën e sotme, jo datën 14, por në fundjavë, të paktën sipas rezervimeve në hoteleri, subjektit hoteleri turizmit, kryesisht janë juglindorët, cilët kanë rezervuar jo në Korçë, por në vende si Selaniku, si Kosturi, preferojnë të shkojnë edhe për të qëndruar një apo dy netë në Greqi, për shkak edhe të afërsisë, për shkak edhe të kostos së ulët, ndërkohë që drejt Korçës ka rezervuar kryesisht janë nga Durrësi, Shkodra, Lezhë dhe Tirana, por një tjetër arsye është për shkak edhe të dëborës, fshati turistik i Dardhës preket prerën e 4 apo të 5 nga rreshtet e dëborës, ndaj në fakt do vinë ta festojnë Shën Valentinin me dëborë në fundjavë në fshatin turistik të Dardhës. Nëse nuk do ishin ata personat nga pas teje Xhensil që lëvizin, do thoja që është e gjitha mashtrim, ke vendosur një pikturë aty edhe ke dalë
e bën lidhjen direkte. Po fatmirësisht ata po lëvizin dhe kjo e bën të kuptohet që jeni në një ambient shumë të bukur. Faleminderit shumë, Gjensil. Shkojmë tani në Saran tek Angela Lushka, edhe ajo do të na tregojë se si festohet Shën Valentini aty. Angela, të përshëndes, më thuaj. Përshëndetje Sidorella. Saranda sot ka patur më të mirë diell, temperaturat larta, por jo fest. Të paktën e gjithë kjo pedonalia këtu në vitet e shkuara ka patur gjatë gjithkohës shitës ambulant me lule, me tullumbace, kuqe, me gjitha ato që mund të jenë dhurata për ditën e dashuruarve. Ndërsa këtë vit nuk pati një panoramë të tillë, nuk pati as nga ato stendat e vendosura nga bashkia ku çiftet mblidhen aty për të bërë një foto për ta patur kujtim nga kjo ditë, nuk ka patur asnjë lloj feste gjatë ditës. Ndoshta në fakt ka ndryshuar në Saran mënyra se si festohet. Përtej atyre xhirove në bulevard, luleve e tullumbaceve të kuqe, tani më duket se festa është spostuar drejt mbrëmjeve. Janë baret, janë restorantet, sëmos ato jashtë qytetit, cilat përgatiten për festën e 14 shkurtit, thuajse ditë e javë përpara. Padyshim koncertet me muzikë live dhe mbrëmjet e rezervuara vetëm për çiftet kanë spostuar festën. Në thuajse në mbrëmje gjithashtu, janë ditë mira pa dyshim edhe për hotelet. Në fakt, edhe pse është mesjavë, ka patur pa dyshim ditë e rezervimeve për gjithë ata në përgjithësi nga krye qyteti, cilët zgjedhin për t'u drejtuar Sarandës për të kaluar edhe ditën e tyre. Dakord, Angela, do ishte mirë ndoshta që edhe nga pastaj të shihnim njerëz që festonin ashtu siç po ndodh me kolegët e tjerë. Megjithatë, ndoshta në vijime edicionet e tjera do jetë ndryshe. Faleminderit. Kam përshtypjen tani jemi okay për t'u përshëndetur me Griseldin në Ber. Grisel, si po festohet atje Shën Valentini? Pas shpinës time, unë jam në kendin e Dashuris, jam në botin e vendosur për ditën e Shën Valentinit, ku qytetarë të shumtë e zgjedhin si vendin e tyre të preferuar për ardhur të bërë foto në tradit shënuar. Dita e sotme nuk është e ka pasur në një kryp shumë të madhë njerëzish që kanë qartuar qytetin e Beratit, por që vjen re çiftet, sidomos çiftet të ardhura nga qytetet tjera, siç janë qytetet Qi, nga Lushnja, nga Kosova, apo dhe nga Vjeri, shumica çifteve kanë qenë nga këto qytete, ndërsa ndërka edhe qytetarë të Beratit, apo ata çiftet e dashuara të Beratit, kanë qenë... I pyet pak çiftet pas te që janë duke realizuar fotot, të lutem, nëse mundesh, Grisel? Unë kam apërsisht 20 minuta që jam stacionuar në vendin aktual, kanë ardhur me 10 çifte që kanë bërë foto pikërisht tek zemrat e vendosura në Kemi, në Kemi, ku jemi aktualisht. Në ka që jemi pikërisht edhe në përballë lagjes Muzale të Goricës. Po, e kuptova, po zhvendosesh do të marrësh pak në pyetje se si e festojnë Shën Valentinin, të afrohesh pak tek ata, të lutem. Po, pa tjetër. Përshëndetje, si jeni? Jemi live tek Euronews Albania. Doja t'ju pyesja, si ta festoni Shën Valentinin? Çfarë dhurate ke për zonën? Trafili. Zëndafila. Juve, si për festoni, si ka luat? Nga ju qëjtë të pyesja? Në Kalaja. Në Kalaja. Sa vite kanë të martuar? Pyet i pak. Sa vite kemi qenë një partë? 20 vjet. Cili është sekreti, thuaj, që e keni mbajtur dashurin gjallë kaq shumë vite? Në ditët e sotme, të kesh një martesë me jetë gjatësi është një sfidë shumë e vështirë. Kush është sekreti juaj për një martesë kaq të gjatë? Për neve është dashuria dhe me gruan, më që më që kënë harmoni bashkë. Kemi e sa të gjumë. Ju dhe për një zonjë, kush ka qenë qenë si suksesi për një në në qenë? Po të kërë, ju Zamani, që të të Zamani të i po. Mirë. Okej, Grisel, se ka dhe një problem me audion, me zi dëgjohet edhe është volumi shumë i ullët. Faleminderit.